planeti ynë është plot mistere, që nga rrethi polar arktik në shkretëtirat e zbrasta e deri në majën e Everestit. Njerëzit kanë eksploruar e dokumentuar disa nga mjediset më të egra të tokës për të zbuluar gjallësat që jetojnë bashkë me ne. Shkencëtarët kanë gjetur disa zbulime të pabesueshme. Ne jemi akoma të magjepsur nga vendi më i largët e i thellë në planet, kanali Mariana. Ndoshta keni dëgjuar edhe më parë për të, apo jo? Mund t'ju kenë përmendur se ai është vendi më i thellë në planet dhe kjo është e vërtetë. Në këtë video, ne do t'ju tregojmë disa informacione interesante për këtë vend misterios. Përpara se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Bashkë me disa nga gjallësat më të çuditshme që jetojnë aty, mijëra metra thellësinë, errësirë totale, ju nuk do ta besoni se sa sekrete fshet ky vend. Emëruar nga ishujt Mariana që ndodhen aty në afërsi në lindjet e ishujve Filipine, ndodhet ky kanal misterioz rreth 1500 km i gjatë dhe rreth 10 km thellësi. Pra çfarë është gjetur saktësisht në thellësitë e këtij kanali? Për një kohë të gjatë besoi se ishte i shkret sepse mundësitë për jetë janë pothuajse zero. Gjithsesi në 2012-ën James Cameron vërtetoi të kundërtën duke kryer kështu misionin e parë në thellësitë e Marianës. Kishin kaluar më shumë se 60 vjet që kur dikush tjetër të zgjytej aty dhe do t'i dueshin gati 4 orë për t'u rikthyer në sipërfaqe. Cameron demonstroi se kurrë më parë nuk kishte parë mikroorganizma dhe bakterie për të cilat shkencëtarët thonë se bëjnë të mundur të kuptojmë zhvillimin e jetës në planetin tonë. Në më shumë se 35.000 km, shtresat mikrobike të cilat janë grumbuj prej mijëra mikroorganizmash përdorin proceset të veçanta biologike për të mbijetuar në thellësi. Pra çuditërisht ne dimë më shumë për sipërfaqen e planetit Mars se sa për jetën në kanalin Mariana. Këto mikroorganizma mund të na ndihmojnë të deshifrojmë se si ka filluar jeta në planetin tonë. Me shumë siguri ju nuk habiteni po t'ju thonë se bakteret kanë mbijetuar në thellësitë e kanalit. Po ka dhe lloje të tjera gjallësash që ju nuk e dini se ekzistojnë. Asnjëri nga ne në fakt nuk mund ta dinte. Le t'i hedhim një sy disa për gjallësave më misterioze dhe të çuditshme që jetojnë në thellësitë aq të mëdha me forca aq të dëndura ku dhe hekuri do të përkulej. Grumbuj mikroorganizmash dhe lloje të ndryshme gjallësash të panjohura nga shkenca jetojnë në ato kushte. Gjithsesi ato nuk janë vetëm. Në fakt, në një ekspeditë të mëparshme në brendësitë e kanalit, është parë një objekt i shëndritshëm në formë rrethore. Në ato momente, u dëgjua një klithme dhe sinjali i kameras u zhduk. Pas pak edhe objekti i çuditshëm u largua. Edhe pse ka kaluar kohë nga ajo ekspeditë, shkencëtarët preferojnë të mos flasin për atë çfarë kanë parë. Në ekspedita të tjera, shkencëtarët kanë zbuluar një lloj të pazakontë kandili deti që dukej si një gjallësi jashtëkësore. Trupi dhe tentakulat të kësaj gjallëse shkëlqejnë në ngjyrë të kuqe dhe të verdhë. Kjo gjallëse është parë në një zonë të kanalit që është quajtur Cepi i Enigmës në një thellësi afërsisht 3700 metra. Megjithatë, nëse shkoni akoma më poshtë, do të shihni se fundi i kanalit është i mbushur me gjallësa të ngjashme me karkalecat, të cilët rriten në madhësi të paimagjinueshme. Normalisht ato mund të arrijnë një gjatësi prej 2 cm-sh, por në fund të këtij kanali këto gjallësa arritin deri në 0.5 metra. Ato duken si përbinqa të dalë nga ndonjë film fantashkencë, por çudia nuk ndalon këtu. Miliona ton ujë çarkullon në të gjithë sipërfaqen e tokës dhe e lën jetën e errësirë. Shumë gjallësa kanë krijuar ndriçim në trup për të mbijetuar. Ato përdorin dritën duke imituar organizma jo të rrezikshëm për të tërhequr e më pas kapur prenë e tyre. Kërkimet për kanalin e Marianës nuk do të ndalojnë. Misteret që gjenden aty mund të ndryshojnë mënyrën se si ne e shohim jetën. Udhëtimet në thellësi do të vazhdojnë të zbulojnë lloje të reja gjallësash. Pra vazhdoni të na ndiqni.